Mirëngjes, mirë se zgje i gonxhe. Është kënaqësi me u konë orën 7, sidomos me bashkëbisedu me ty. Faleminderit shumë, kënaqësi çdo herë edhe për mua. Dritan, do të flasim për sportin. Tash, merë me mendu edhe sporti ka jena, po me të kalzu drejtën kovit fundit, në mos në shtap se mi fokusua e shumë tek komtarja Kosovës, edhe një ndeshe që është mjaftë rëndësishme me komtarën e Zvicrës, na ka bo gjithë dhe pak me i hy analiza dhe me i kushtu marë shumë vëmendje, edhe besa me marë sa ma shumë informacion se qëfar pritet të ndovë. Fillimisht si po e sheh këtë ballafaqimin në mes të dy skuadrave ku kemi shqiptar, andej dhe këndej. Vërtet është një ndeshje me, si themi, me emocionet përzira, edhe gjithkohës duke mendu për takimin, ka gjithmonë një ndeshje kur zhvillohet ndërmjet dy vendeve që kanë një ndërlidhje, një histori, një afërsi ose bashkëpunim tregon se më fal, tregon se loja është gjithmonë ka vlera më të madhe. Ka shumë aspekte me pa ndeshjen edhe për që ato e përmendam fillim se është me emocionet përzira, është një ndeshje, një vend ku shumë vite me pa, shumë dekada më heret, të afërmit tanë, të partet tanë, si me qujtë kanë bëndë ndërlidhje, kanë arritë me siguru një mirëqenje më të mirë edhe për vendin këtu, kanë bëjë investime, kanë janë vendosë, kanë janë rritë, janë zhvillu, kanë fillu me këthy kontribut ndaj komunitetit edhe vetë shtetit Zvicran, dhe pastaj kemi pjesën e sigurisht njohjes ndërvendet e para ka qenë Zvicra që e ka njoft, me një shije pastaj të hidhur që ka mbet tek momenti i diskutimit për pranimin e Kosovës në UEFA dhe FIFA, kur Zvicra ka qenë një ndër ato vendet befasisht, ka qenë një ndër ato vendet që ka rezistu në një formë, me arsyetimin e tyre logjik apo profesional, sepse hapet një derë ku shumë lojtarë zvicran, tash përveç shqiptarë të Zvicrës, përveç që kanë mundur të lëvizin drejt Shqipërisë, tash e kanë një derë të re që mund të lëvizin edhe drejt Kosovës. Ja kanë pas frikën pak a shumë edhe kombëtarës të Kosovës. Ja kanë pas frikën edhe kombëtarës Kosovës. Por, mendoj se në këtë rast, logjika e tyre ka qenë ma shumë profesionali se sa humane apo vërtet e bashkëpunimit në dërsjelë, sepse shumë vende, shumë lojtarë tanë, fakt që atje në zhvillu e meritojnë të kjenë shansin e dytë, kjenë shansin e tretë, dhe ju t'jenë vetëm në shërbim të Zvicrës. Zgjedhja fundi është personale e se cilit, edhe në këtë aspekt besoj se e kanë kuptu më smiri dhe Zvicranë që tash kanë fillu të menagjojnë situatë. Duket janë 4 lojtarë shqiptarë që përfaqësojnë kombëtarën e Zvicrës, apo jo? A janë 4? Po, janë 4, po realisht është, si të themi, është përndryshe, nëse duhet me i përmend, është Granit Gjaka, është Gjerdan Shaqiri, dy lojtarë shtyllë Zvicrës në vitet e fundit, pastaj është Ardhën Jashari, një ardhje e re, dhe së fundi Uran Bislimi, i cili po ashtu në komunikim publik ka dhe lënë një hidhje në një shije prap të hidhën, sepse ka qenë te Kosova për dy ndeshje miqësore, madje ka shënuar një gol, por në fund ka vendosur që t'i bashkohet Zvicrës. Sa është kjo reale, sa është e dinitetshme ose çka mund të themi më shumë lidhje me rastin, mendoj se i mbetet më së miri ndërgjegjen e atij. Si ishen ju si analist dhe normalisht edhe si gazetari sportit, si i komentoni lojtarët cilët në këtë rast sikur se lojtarët që përmendet që kalon Kosovën dhe ka kalon Zvicër, por edhe lojtarët e tjerë që janë shqiptar, por jetojnë në Zvicër dhe luajnë për kombëtarën e Zvicrës dhe s'kan ardhë në kombëtarën tonë. Po, është e vërtet se në këtë rast komunikimi publik apo interesi jonë është i pjesës interesit Kosovës dhe ne shojmë në një drejtim në aspektin se dëshirojmë të kemi lojtarë sa ma kualitativ që e përfaqësojnë Kosovës. Po, më s'harrojmë, në rastet e tila ku largimet janë drejt Zvicrës, i përjetojmë pak më rëndë, sigur kjo e fundit, por ato që vinë prej Zvicrës tek ne janë të mirë se ardhëna. Më s'harrojmë se Zvicra tek këta lojtarë që vinë të përfaqësojnë Kosovën, ka investu shumë, ka investu prej nivellit grupë moshave, tek ekipet përfaqësuese, tek klubet edhe shumë qka tjetër. Edhe tek ata është një shije po ashtu e idhën, dhe me thonë momentin kër një lojtar që të cilët kanë investu në një formë tjetër, arrin të
të kaloj tek përfaqësuesia e Kosovës. Gjithçka në këtë aspekt kishte me qenë në nivelin e duhur profesional, sikur të mos jetë sikur situata e fundit e Urambislimit, prapë e theksoj, i cili ka ardhur prej Zvicrës te Kosova dhe pastaj prapë është kthy. Ka situata kur lojtarët ndikohen prej efektit të rrethit ku janë zhvillu, ku janë kriju, ndikohen prej menaxherëve të ndryshëm në rastin e planifikimit karrierës dhe në këto situata një ftesë apo tjetrën arrin të menaxhojnë për një akomodim sa më të rahatshëm tek njëra kombëtare apo tjetra për qëllimet e tyre profesionale. Domethënë në këtë rast ata e tejkalojnë aspektin e përfaqësimit kombëtarës, cili dështet, cili është detyrë jashtë ndjenjes klubit ku zhvillojnë aktivitet të rregullt, mirë po, vlerat cilat marrin pastaj duke u paraqit për një kombëtare, janë ato cilat i rritin vlerat në tregun e futbolistëve ndërkombëtar, që i mundësojnë më letë realizojnë kontrata me fitime shumë atë maja dhe të lëvizin drejt klubeve apo edhe synimeve të tyre në karrierë. A fundja karriera atyre mund tjetë edhe shkurëtër dhe sigurisht që pretendojnë të kontribuojnë dhe të bojnë, të punojnë edhe më shumë, apo jo ta shfrytëzojnë gjithë potencialin më shumë në një kombëtare ku ofrohet më shumë mundësi për ta? Po, por realisht ka situata kur kesh përdurët kjo. Dhe më thonë, merët një ftesë po e zonë në shembul prej Kosovës dhe pastaj ka interes pej po e zonë Federatës Zvicrane, dhe thuhet, shqyqo, unë e kom një ftesë prej Kosovës me shku, ju qka po bëni për mu. Dhe më thonë, një tip shantajë, një tip negocimi i kushtëzum, që pastaj lojtarët, sidomos shtyrë prej menaxherëve tyre, arrin të krijojnë situata tilla me benefite, edhe duket se aspekti njerëzor, apo human, apo edhe i përfaqësimit shtetit që duhet jetë primar në këtë rast, ka filluar të humbë kuptimin të këta njerëz që nuk duhet jetë ashtu, duhet jetë e kundërta, sepse kombëtarja nuk është diçka që përfaqëson klubin që luan çdo ditë, por është një vlerë shtume dhe një ndjenjë patriotike të cilën duhet ta ndjejë secili kur vjen të paraqitet për Kosovën. Parimi i fundit i federatës me sa kompo është që ata të cilët nuk e ndjejnë Kosovën është më mirë të mos vinë. Dhe kjo duhet të jetë politika më e shnosh. Ata që e ndjejnë Kosovën i kanë dyert e hapur. Na kemi rastin e kundërt që tash prej Zvicrës ka ardhur një lojtar te Kosova, do të jetë Ismail Beka në mbrojtje, i cili po ashtu një komunikim publik në media zvicërane, shumë hapta zi ka thonë se po, jëmë rritë, jëmë zhvillu në Zvicër, kom kontribu për me arritë nivellet që kom rritë, nuk ma ka falë kërkush suksesin që kom arritë dhe i këtu, mirë po zgjidhja ime personale edhe në komunikim e familjen me rrethin ka qenë që unë të përfaqësoj Kosovën. Në thonë ka pas një komunikim të hapun publik që ka dëshmu se... Edhe sinqert. Sinqert, pse qëfar vendimi ka marë për çka. Tërko kemi edhe shumë lojtarë që nuk e kam pranu... Nuk e kanë pranu mirë, ose e jenë bodhe, temë, debati, diskutimi, si kurse Adnan Januzaj në një kohë. Po, ato e në rastet edhe ma ekstremi, kështë me thonë, por duket se, a e thonë një karma plehet, do me thonë, i ka ndodhe kjo. I ka ndodhe kjo që në kohën më të mirë, kam betë pa klub, kam betë i pa angazhum, kam betë, do me thonë, në nivelli shumë të ullëta të futbolit. Po, e do në Spanja, po më duket më. Mirë, vë dalim pak tek kombëtarja jonë, tek djemt e kombëtarës Kosovës, që përfaqësoi nesër Kosovën, sigurisht një emocion edhe për ta. Pa dyshim që do të jetë shumë emocionuese edhe për gjithë katër lojtarët që paraqiten me fanela të Zvicrës në Fadil Vokrim. E pashmangshme është kjo. Mbi të gjitha, tash, gjithë kemi një rreth ton familjar ose më të gjerë ose të miqve që jetojnë në diasporë. Dhe parimisht ata jetojnë mbi dy realitete, kushtimisht, për thëmë, është njëri profesional apo jetës edhe i real ku jetojnë, ku gravitojnë, dhe tjetëri është ndërlidhjes nacionale apo kombëtare me rrethin familjar, me gjuhën, me vendlindjen, me përkatësinë, me trashëgiminë kulturore dhe shumë elemente tjera. Mos harrojmë se Shaqiri edhe Gjaka na ka pëlqyer gjithëve me golat që i bën Serbisë në botërorin e Rusisë, dhe ka qenë një satisfakcion i jashtëzakonshëm, do më thonë. Nuk është se ata e kanë lënë anash Kosovën se janë të regu, për thjesht momenti kur ata e në angazhu për Zvicrën dhe kur është pranu Kosova, ka qenë e pa mundën sepse është bërë gabimi i angazhimit në lojën e radhës, që duket se po ashtu ka qenë një truk i Federatës Zvicrane.
Dhe në këtë aspekt edhe Shaqiri është deklaru se pretë edhe fishklimat kjetë në ndeshje. Një stadium i mbushëm plot për herë është një mundësi e mirë për ata që kanë ngarkesat ditore, javorët që të shkojnë, të shfryhen, të nxjerrin gjithë frustrimin që kanë në punë për ditëshmëri. Por do t'jenë edhe dikun 50 veta që do t'a përkrojnë Shaqirin me qenë sa i ka kërku, dikun 50 bileta për 50 familjarë që kanë marrë me po. Kjo të regon më smirë edhe ndërlidhjen që kanë me vendlindje, do më thonë, si Shaqiri apo edhe lojtarët e tjerë, se kujdesen, do më thonë, për gjithë rrethin familjarë që ti mundësojnë prezencë. Sa i përket Zvicranve, do t'jenë 700 tifoz Zvicran, të ardhën mënyrë të organizume, do më thonë, është diçka që i takon edhe sipas rregullores Federatës Zvicrane të futbollit, por mbi të gjitha mos harrojmë se kjo është vetëm një ndeshje e futbollit dhe marrëdhëniet edhe ato që janë ndërtuar me vitet tona nuk besoj se ka nevojë të tejkalohet të keqpërdoren apo diçka të del pej kontrollit, që nuk besoj se duhet të jetë kështu. Me sa kam informata do të ketë edhe një koreografi falënderuese për gjakën edhe për Shaqirin, Nga Dardanët? Sigurisht dhe tjetë një koreografi pritet, deri sa i gjithë spektri futbolit e pret me shumë sportivitet, kisha me thonë këtë takim, edhe ashtu duhet tjetë, se fundja është vetëm një ndeshje futbolit edhe ku shpresojmë të fitojmë më i mirë edhe shpresojmë që atë natë tjetë më i mirë Kosova, dhe me thonë që ne të fitojmë. Edhe pse është ndeshje shumë e vështirë, por ju e parit shme, ka gjosa, qka nëse fiton Kosova? Nëse fiton Kosova, këtë ndeshje kthehet në gardë direkte për vendin e dytë që mund të siguroj, që mund tjetë konkurent për kualifikim. Kemi e në të gjosa? Një fitore kunder Zvicrës mund të ndryshoj shumë gjana në ndeshjet e mbetona. Po qka i kushton Zvicrës kjo humbje? Qfar do t'i kushton? Po, është një humbje që sigurisht mund të rrezikoj vendin e parë, realisht. Mund të rrezikoj vendin e parë, por dyshoj se mund të rrezikoj kualifikimin eventual, sepse është forca kryesore e grupit kualifikues Zvicra. Po sa i kemi të përgatitë kombëtarën tonë? E dim që ka pas ballafaqime edhe me të tjera kombëtare. Ndryshme dhe ndoshta na ka dëshpëruar pak a shumë, sepse shumë prej kombëtarëve që kanë qenë ndoshta më s'po e themë më dopta, por nuk kanë qenë aq të forta, Kosova është penalizuar nga ato. Armenia dhe të tjera. Futbolit gjithmonë din tjenë befasus, prandaj është edhe sporti më i popularizum botë. Dhe më thonë, mund të kesh gjitha investimet, gjithë lojtarët më të mirë, kur s'ke garancion se mund të fitosh sakt. Mund të jetë një dite pa fat, një rezultat, diçkat më të shkoj, ndështari nivellin e duun. Po, tash, po du me dollë të kjo, Gonxhe, se në ndeshjet e fundit, vërtet nga ka mungu edhe fati për me arritë rezultatet e duuna. Në aspektin profesional, nëse shojmë ekipin, ka lojtarët kualitetit mirë, ka lojtarët pjekur, njën lojtarët nivellit që në klubet e të në japin maksimumin. Bile dhe trajneri, vërim pikpytje, trajneri aktual i përkoshëm Gliha, se thot i duve të mata lojtarë që do të vdesin fush. Mendoj se kjo na duhet si parimore të vdesin fush këta lojtarë. Tjetra, nëse shikojmë në aspektin profesional, problemi ma i madhë të ne është qoftë një pjesë e mbrojtjes, edhe sidomos para mbrojtja, ku vinë gjitha ataket, vinë gjitha sulmet e kundërshtarit, përgatitën aksionit dhe nëse aty qalojmë, e për momentin kemi shumë mungesa në atë repart të fushës, atëherë normalisht se është shumë e vështirë të kompenzohet çdo gol i cili pranohet apo çdo situatë e krijuar, sepse sa më shumë raste kundërshtarit, aq më shumë potencial për gola më ushënu për i tyre. Ndërsa realizimin e golave nga ana jonë kemi mbetje. Kemi një Muriç i cili ka fillu sezonin mirë, po ka humbë dy penalti që realisht është shumë për një sulmus, që mund të futet në një krizë eventuale të thuet teknikisht të në jargonin e gazetari sportit të golit të murosur, që dhe më thoni muroset golit dhe sune jep. Derisa kemi një Rashicit cili ka bo një lëvizjet mirë, por unë mendoj se kur flasin tek lojtarët individual në magjin e fantazis për para të lojës, Kosovës po i mungën një lojtar i tipit Arber Zenelit, cili pashtu ka pas një munges gjatë parasitjeve të klubi frances, dhe vetëm para pak ditëve është lojtar krahu sulmues, po i cili gjithmon ka vu në lëvizje gjithë aksionin e skuadrës, dhe me thonë, me kombinimet shkurta, shpejta, hapjet mundësive, lojtarit dhe përtushëm, më së haroj, Arber Zeneli është
ardhja më e madhe që ka ndodhur ndonjëherë në kombëtarën e Kosovës për lojtarëve që jetojnë në Evropë. Orber Zeneli është kampion i Evropës me Suedin për grupmoshën në Unisteni. Do më thonë, a i ka qenë potenciali mai madhe i Suedis ndër vite që me mujtë me arritë zavendësimin qoftë të Ibrahimovic apo lojtarëve tjerë. Ka pas debate në ndeshjet për thirrjen e tij, por unë mendoj se duke njoft cilësit që ka Orber Zeneli, unë besoj se dhe me një rifilim tri, transferim që ka realizu, mund tjetë shumë i dobishëm edhe befasi arma kryesore Kosovës në ndeshjen me Zvitrën. Ku është sot Orber Zeneli? Është i grumbullum, është transferu prej Francës në Turqinë, një klub shumë të mirë. Okay. Mirë, thamë që gjasat janë, deri dikun që Kosova të fitoj apo jo? Ne kemi pas një ndeshje miqësore në Zvicër, në Cyre, para 2 viteve nëse nuk gaboj, dhe ajo ka përfundu me barazim. Kuptohet, ndeshjet miqësore... Kanë qenë 2 kombëtarët apo jo? Po, Kosova dhe Zvicra. Kuptohet se ndeshjet e nivelit miqësoreve janë tjera, krasu me ndeshjet reale edhe ato kualifikuese që janë realisht për të arrit një qëllim. Mirë po, unë besoj se... Zvicra nuk është e fuqishme sikur që ka qenë para viteve të fundit, kur ishte deri në nivelin e çerekfinalës së kampionatit botëror edhe me shumë yje. Ka një gjeneratë që është duke përcjell të lojtarëve që janë në largim e sipër, sidomos Shaqiri që ka qenë, si më thon, truri i ekipit të Zvicrës. Mirë po ka dhe shumë individ tjerë po ashtu që po vinë që janë duke akomoduar në skuadrat të mëdha. Nëse ndalim pak tek kombëtarja i tregut, pak a shumë se çfarë i mungon. Në anën tjetër ne kemi shumë lojtarë suksesshëm në kombëtarën tonë, po çka me të vërtet po i penalizon? A duhet ndoshta një mënyrë tjetër e organizimit të lojës? Jo, unë mendoj Gonxhe se Kosova mbi të gjitha është një kombëtare e ri. Kombëtarët e reja këto janë probleme, si më thonë, në normalit kombëtarëve të reja. Një situatë tillë e ka pas me vite tona Shqipëria, derisa është ngrit në nivelin ku është tash si kombëtare, qoftë me një identitet lojës, me lojtarë që janë të angazhuar në nivele caktuar me klube dhe tjera. Kombëtarët e vogla kanë probleme edhe në momentet të caktuara, për shembull, në faza të lojës. Kemi momente kur kombëtarja e Kosovës bën një lojë briljante dhe shohim në 10-15 minutë kur ka një rënje drastike të lojës koncentrimit dhe këto janë ato dallimet e kombëtarëve pak a shumë të vogla dhe kombëtarëve që kanë eksperiencë, kanë një ritëm të lojës të përpunuar me vitet tona. Këto besoj që janë ato dhimbjet e rritjes kisha me quajtë të kombëtarës Kosovës, por të cilat sigurisht se do të kalojnë shumë shpejt, sepse ka një grup fantastik lojtare, po edhe një grup i ri po ashtu i lojtarëve që po vjen, që definitivisht do ta mbajë në nivele konkuruese Kosovën në futbollin evropian, nuk do të jetë një kombëtare dosido për tu nënçmu. Këtë e kanë kuptuar edhe me vetë këto paraqitje, këto 6-7 vite që është prezente në garat ndërkombëtare, derisa besoj fuqishëm se një kualifikim i mundshëm është shumë real për Kosovën në një afat shkurt. Mirë shumë, Shqipëria ka pas ndeshje në Brëm, në Çeki. Po. Dallimi është ai që theksova edhe më herë. Do të thonë Shqipëria ka kalu këtë krizën, fazën e ekipeve të vogla dhe rritjen për të arritur në nivelin e duan. Shqipëria ka ndruar një trajner, do të thonë më afat gjatë me një plan të strukturuar me skuadrë që vazhdojnë të jetë përfituese e lojtarëve edhe të Kosovës që larguhen, sigur rasti i Dakut edhe i Mujës. Mirë po në aspektin teknik ka pas një motivim shumë të mirë, ka pas një shtrirë të lojës të mirë, ka pas një stabilitet, ka pas një siguri edhe shumë letë ka mundur të marë fitoren që i ka mungu dje në Çeki. Për dallimin ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës është besoj se te Kosova ka një entuziazëm edhe një ambicie shumë atë madhe, karshi mundësive ndështë reale që janë, derisa të Shqipëria kemi një mundësi reale, por një ambicje ndështë pak më të vogël dhe vetë knatësime rezultate, si kur që adionë dalim të pamposhtur tituj që ishin, që realisht është dashtë fitohet loja, apo humbje dinjitoze e kam pas një frazë me vite tona që e kam përmend. Një gol, se vetëm një gol është në edhe ashtu që kia dhe një Shqipëria, ishte pak ashtu si shumë letë e mori atë gol. Dhe i patët disa pozicione jashtë loje, ishin disa, si të themi, disa situata cilat që u kryun shumë shpesh, dyherë në zgaboj. Po,
Sigurisht ato tash me mundësin varë që është, është mundësi shumë reale që gjithçka të kontrollohet në aspektin teknologjik dhe të vërtetohet një gabim eventual i arbitrit, gjithçka është vërtetu, por besoj se duhet jemi real, normal se edhe Shqipëria nuk është e pa gabushme dhe nuk është se ka lojtarë të pa gabushme, janë lojtarë gjithmonë në rritje, në zhvillim, po si e lojtarë me bagazh më të madhë, dhe më thonë me Nedim Bajrami e pamë se qëfar gol ishte noi kundër Çekis, ishte një super gol, pastaj lojtarët e tjerë që kanë bo karierë dhe shumë të rregullt në paraqitje që janë, edhe tek ekipet e tyre në qoftë në Itali apo në skuadrat e tjera. Krejt syt i kemi nesër në Stadiumin Fadil Vokri në 8:45, pra të mbrëmjes do zhvillohet edhe ndeshja, ku gjitha biletat veç janë shit, nuk e dija kanë mujtë mi akomodu, se mi u siguru bileta 50 familjarëve të Shaqirit, shpresoj që edhe ata do t'i marrin bileta, ndërkohë të tjere të kanë mundësin të shojnë edhe në Kilian Kosova, ku të sa transmetojnë direkt këtë ndeshje, me shumë emocione që me zivu presë edhe unë me po. Me shumë emocione, është vërtet një ndeshje thash me emocionet për zira, por mendoj se është momenti i dur që Kosova të kthehet në një fitore të madhe, që të ketë një të sjellin emocione të rëndësishme jo për shkak të kundërshtarit, por sepse edhe si vend, si kom, si shtet, kemi nevoj për fitore tila, për të rritur moralin e këti veni, edhe besoj se një fitore eventuale mund të lansoj ekipin drejt kreut të grupit, pse jo të ndrojmë edhe ma shumë. Driton, të faleminderit shumë për gjitha këto informacione që i dhat. Në fakt, unë pak shpresë po marë që Kosova pastaj mund të kualifikohet tutje, me qenë se mu patën zbej shpresat ko gjamote. E unë mendoj se në fundja dhe në paracitje publike, përveç realitetit objektiv, e kemi për detyr pak me shpërndoa dhe edhe entuziasmin e fitoreve dhe do më thonë entuziasmin e përgjithshëm e këtë aspekt të mundova me përcjellë edhe tek shikues të ju. Shumë faleminderit, Driton. Faleminderit, Gonxha, ishte knaci.